Po e marë prap një shembul nga jeta e Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu. Hazreti Omerin e kemi pas edhe javën e kalume me një koment interesant. Tash, Hazreti Omeri po përshkruan diçka, një ngjarje, një fragment të rëndësishëm nga jeta e vetë. Thot, kur ishim në Mekë, edhe u bëshim gati me bo hijret, me emigru për në Medinë. Thot, u morën vesh tre shokë, unë edhe filani, edhe filani. Po thënë, Omeri, Ajashi edhe Hishami, emnat shtu i kam pas ata. Thëmë, nesër në këtë kohë, në filan venin të takohemi, dikun në periferit Mekës, edhe vazhdojmë rrugën për Medinë. Kjo e konteston ato që shumë kush prej neve e din që thojnë Omeri ka dalë edhe ka emigru haptas edhe ka thonë kush dënë me e vajtu nona, letë delë edhe letë ma prejnë udhën. Si mas gjitha gjasave, këtë transmitimi që me ata tre shokë të më sheftë kanë emigru është ma i saktë. Edhe thot kemi dalë, edhe me marveshje e kemi bo që e kemi kohën e caktum, e vendin e caktum, kush delë, delë, kush zdelë, shokët nuk e presin përshka këse rezikohen. Thot kemi dalë, unë edhe Ajashi, po aji treti, Hishami, s'ka mujtë me dalë. Edhe kemi vazhdu rrugën si mas marveshjes. Kur kemi mrinë Medinë, thot kemi marrë vesh që ato e kanë kapë familja edhe fisi i ti, që i në konë mushrik, edhe e kanë lidhë, e kanë mshelë, ku po do në ti me shku, pëse ti me u bo musliman, e kanë rejë, e kanë torturu, deri sa, si pasoj e presionit të madhë, e kalon fejnë. Edhe është këthynë në fejnë e tyne, në fejnë e kushërive, është botë Djokovic. Edhe ka vazhdu kështu. Omeri, kur kanë dëgju këtë nxarje edhe këtë rjedhoj, i ka arë shumë keqë, edhe është mërzit shumë. Po thot, duke qenë se s'kemi ditë sa duhet për fe, kemi mendu se qaj njëri që e ka shiju njëherë islame, e pastaj ka hjek dorë prej ti, qofte edhe si rjedhoj e presioneve, qaj njëri ma i ka humë shpresat për gjithmonë edhe s'ka qysh më u këthy. Ma dje, kena mendu, thot që Allahu, kur s'ka mja pranu pëndimin ati personi. Pastaj Omeri thot, kemi morë vesh që edhe ata në Mekë, që ju ka ndodhë kje gjokë, kanë konsideru për vetit që shto. A e provum njëherë islamin, hoqëm dorë prej ti, i humbëm gjitha shpresat. Me gjitha te, Allahu i madhruar e shpal një ajet, që e kemi përmend javën e kalume, e që e përmendim shpesh, e që sigurisht do të duhej me e majtë në mend, se është shumë i këndshëm, edhe shumë përgëdhels, edhe shumë ju ofron komoditet të gjithë njerëzve në përgjithsi, po gjunahqarëve në veçanti, kanë nevoj për këtë komoditet. Allahun këtë ajet thot, kul ja i badje ledhina esrafu ala enfusihim, la të kënatumi rahmetillah. Thuaj o ropët e mi, të cilët e keni tepru me gjunahën ndaj vetë vetës, mos i humbë një shpresat në rahmetin e Allahut, inë Allah ja gëfiru të dhunu me gjemija, Allahu i falë të gjitha gjunahët. Omeri tash po e përjeton këtë ajet për veti. Thotë, subhanallah, e mora vesh se ajo që ka komendu pas ka qenë e gabume. Edhe që ka ka bo, nuk e ka haru shokun e vetë. Nështë ta ka kalu ko, po se ka haru atë shokun i cili ka met keqë. Cili ti ka humbë udha edhe s'po mundët me e gjithë udhën. E Omeri tash po e ndinë vetën borzli, shok nëse i kom thonë njëherë njëtë, e kom obligim me i ndihmu që ajta gjej rrugën. Edhe shka bon Omeri, e merë këta jetë edhe e shkrun në një copë letër. Edhe i thot dikujt, a mund është kur shkojsh në Mekë që të letër, pa e ditë kërkush mi aqu filanit, Hishamit. Do thonë, i thot, unë jam shoku jëtë Omeri, qëre Allahu qëfar ajetin a ka qu. Edhe ja shkrun ajetin. Edhe i shkon ajo letër Hishamit. E merë Hishamit atë letër më sheft. Edhe del prapë në periferit Mekës për me e lezu, se tash mo e kanë lonë mo aspe lidhën, aspe shtimë borgë, se u bo si kur ata. Po merë po e lezën atë ajet, në fillim së po mundët me e kuptu që ka du me thonë kjo, po thotë o zëtë një mam të kuptoj këtë ajet. Një mam të kuptoj këtë ajet. Edhe tu e lezu, tu e bo këtë dua, tu e lezu, tu e bo këtë dua, deri sa një moment thot e kuptova se që kjo ajet bashkë për mu, edhe për ata që janë si unë po folka.
edhe vendos me bot të ube në të qast. Pse ka hjek dorë për i rrugës, Allah të fuqiplot, edhe s'kthejet më në shpihic, e që jup devës, edhe në drejtim të Medinës edhe bashkohet me pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Në rrugë lazën, fjallët e Allah të fuqiplot, janë të mrekullushme, nuk mundët njeri me thonë diçka ashto, po qka mundët njeri me bo me fjallët e Allah. Njeri ju me fjallët e Allah duhet me e fitu aftësin qysh me ishtin punë edhe me i përkëthyn në vepa. Një fjallë ku Allahu jep shpresë shumë, ato do të me ditë qysh me apliku një jetën tonë, po jo me i qitë kufi rahmetit të Allahot me logikën beduine, po me amuncu qdo njonit. Unë po kom qef me përfitu për i mshirës Allahot, po letë përfitën edhe ajë tjetëri. Edhe ajë që ndoshta mu më duket se si ka pun të mirë, ose më duket që u bo njëri i keq, ose më duket që ja kanë mujtë gjynahet, ose i ka humbë rruga, ose kështu me radhë. Një pjesë e madhe e njerëzve, e muslimanëve madje, që tu gabojnë, kur e shohin njerin tu gabu, ose tu deviju, ose Zotin arrujt edhe tu elon fen, si kur gëzohen, ose e marin inatat njëri e urejnë, ka Zotin e vratë që ka po boj ka. Nuk duhet kështu o vla. Mas pari kujtoj e një sen që Allahu mos me të pasi më shiru, ndoshta ti ishe bo maj keqë se aj. Tjetërë non, aj njëri është në sprovë, si rëdhoj e rëthanave të ndryshme, s'ka mujt me rezistu edhe karshit, po kjo zdo me thonë që na nuk do të mjas gjatë dorën, edhe me tërjek, me qitë, sikur se ka ndohë, sikur se ka bo Omeri radiallahu anhë me shokun e vetë. Thot dikush prej komentatorëve të Kur'anit, njeriu me mkate e me t'liga, e me t'këqia, sidomos kure të pran, bohët shumë i keq. Aje shë vetën, kërshi rahmetit të Allahut shumë largë. Edhe kjo është një realitet. Allahu është shumë i mirë, mshira Allahut është shumë i mirë, shumë e këndshme, begatit e tia janë shumë të mira, edhe këtu e vrejnë një distancë shumë e madhe. Qysh me mujtë, unë me mritë e rahmeti Allahut, është e pamundur. Thot vesh një gjo është aje e cila e lirë. Qoftë edhe njeriun e keq, ose mos thëm i keq, po njeriun më katar, njeriun me shumë të liga, e lidhë me rahmetin Allahot, ajo është pendimi. Shumë kolaj po u boj ka kjo punë. Nëse diku është thotë, une s'kam qka lypit e Zoti, na bënë për mja botë qefin një qast me i thonë povala, edhe une të kisha minu, si kur ti s'kisha pas qka me lypit e Zoti, po e këm gjithë formule, me shkëm thonë o Zot falem. E kur ti thush Zotit falem, tani ki qka me lypë, ki që ka me lypë të Zotit. Po e marim në rrumë vlazën edhe një shembol shumë interesant prej jetës o Omerit radiallahu anë. Omerin, pse kemi kaq prezent në fjalimet edhe në ligjërimet tona? Për arsye se u kom burë i madhë. U kom burë i cili me qëndrimet e me fjalët e me veprat e veta për një mend ka dhonë shumë sim edhe kalon shumë thesar mas vete. Në tonë e dim se Omeri u kom burë shumë parimorë edhe shumë i qëndrueshëm, edhe shumë i vendosëm. Mirë, po shpesher kjo na bënd të harojmë se ka ekzistu ajo ana shumë humane dhe mëshuria shumë e madhe të Omeri radiallahu anhu. Sikur se të rasti i shokut vetë që e përmenëm, ose të rasti që do të përmendit tani. E ka njoftë Omeri një njëri, një burë të Shamit. E ka ditë që është musliman, po e ka ditë që është edhe trim e i guximshëm, e luftari mirë, edhe saher pytke qka ka bota nej e qysh po bojnë muslimant kënej e qysh po veprojnë, kërkosh qatë filonin si a përmenke. Edhe njëheru interesu edhe po i thot dikujt, erdhë prej Shamit, tha, qaj ka pun të bre filon fisteku, di qka kërkosh së po ma përmen. I thot, vallaj, thot, i ka pun të shumë keq. Pse? Thot, ka fillu me pi alkohol. U dhonë mas alkoholit. U bo alkoholist, i varën. Edhe Omeri radiallahu anë e përjeton keq këtë punë, këtë lajë. I vjen shumë keq për atë njeri, qysh a i burri mirë, a i njeri ka që mirë, me ranë këtë deregje për një mendë koka shumë e keqe. Qka banë? Në pamundësi për me shku atje, se kjo u konë edhe uhesë si shtetit, s'ka mujtë me lonë shtetin, me shku 1500 km, 2000 largë për me bo nasihat atë njeri, e thirë asistentin e vetë, edhe i thotë shkruj. Prej Omerit, birit të Khatabut, filonit në Sham. Esselamu aleikum, e falëndëroj Allahun për mua dhe për ty. Edhe jashkërun një ajet, në vërtet jashkërun tri ajete. Hamim, të nzilu l'kitabi min Allahil Aziz il Alim.
Hamim, kjo është libri i cili ka zbrit prej Allahut, i cili është i plot fuqishëm edhe i gjildishëm, Ghafiri dhëmbi, vë kabili të taubi shedidi le i kabi dhe taul, Allahu është falsi i gjunaheve, pranuesi i pendimeve, ndëshkuesi i rept. Ja shkru në këta ajete, evoluos e i thotë që një filanit, po i thotë aman, kur të është i dehon, kur të është i pitë, mos ja je, po këqyrë gjëve e momentin kur është jo në ndikimin e alkoholit, që atëherë je pjallet e ledza. Edhe shkonaj, të e njoft atë njeri, ja gjon një moment kur nuk është në ndikimin e alkoholit, edhe i thotë, po filan bre, i në konë Medinë, e thotë, ka vetë halifja, paramendo kryetari shtetit, ka vetë për ty, edhe të ka po selam, ta ka quni letër. E meraj, edhe e qelat letër e ledzan, kur e ledzan, janis me folë vetë me veti. Thotë, subhanallah, Allahu po më premton, që me ma falë gjunahin. Allahu po më premton, që me ma pranu pendimin. Po Allahu po më kërcënon që nëse nuk i pranoj këtë dy oferta, ka me më ndëshku shumë ashpër edhe shumë rept. Kuku për mu. Janis prap me e ledzu, prap thot që shto deri sa një moment, i lezët a e shkëndia e imanit edhe e ndërgjegjes, edhe vendos me bot te u be, me u pendu edhe me u këthy sinqeresht, edhe këthejhet mirë, me një këthim cilësor. Omeri ndërkoh, po i thot njerëzve, ja kum qu filanit një letër, thëtë bëni doa, ishallah Allahu ja qelë zemrën edhe këthejat. Kur po i vjen lajmë i Omerit se u këthyja njëri u gëzu shumë. Edhe po e thëtë një fjalë e cila për një mend në rrën vlazën, do dujmë i rashërby neve si u dhërëfyjës njëtën tonë. Po i thëtë, kur të shihni vlaun tuj, ose mikun, shokun tuj, ose të njofshmin, familjar, jo familjar, s'ka rëndësi. Kur të shifni njeriun se ka deviju, thot mos u gëzoni, por mërzituni. Këshilojeni dhe lutuni për te, e mos e malkoni, se nëse e malkoni dhe ja këtheni shpinën, atër ju do të bohni bashkëpuntor të shejtanit kundër tina. Po thonë nëse ja këthen shpinën, ti edhe shejtani jeni bo bashkë kundër një robit shkreti cile e ka hup uën. Pra, duhet të bohësht ti edhe vlajët kundër shejtanit njërë qaj me e gjithë rrugën. Të ndërru më lazën, kësisoj ne duhet përpichemi të veprojmë me zdo njënin. Kemë sa të dush, pomenoj, kemë sa të dush në rethin ton njerëz që në vetet e tyne janë njerëz të mirë, por në një farë mënyrës pëmujnë me e gjithë rrugën. Na që na duket vetja që e kemi gjithë rrugën, do të asgjatim dorën. E duhet të përpichemi të këshilojmë. E duhet të përpichemi të tregojmë për Allahun edhe të tregojmë se Allahu që ashtu qysh na ka mëshiru neve, ka mëshirë të mjaftueshme edhe për juve, edhe të lutemi për ta që Allahu t'i këfjela dhe t'i këshilojit, të ndihmojmë së ta gjenë rrugën, nëse këto e bojmë, s'ka dyshim që kemi me fitu shumë, e themë këtë që të gjua dhe kërkoj falje për Allahu për vete edhe për ju, andë dhe ju kërkoni falje se Allah është farës dhe mëshirës.